Përshëndetje, miq të dashur. Shkojmë në videon e radhës, bodyguardi i njerkës së Kosovës, Haxhi Avdyli. E pash një emision dje televiziv, edhe par dje, një tjetër emision, ku ka folë për Albin Kurtin edhe për votust e Albin Kurtit. Kështu që, po ndëgjoj videon, miq, edhe diskutojmë së bashku, ju lutem. Ashtu siç kum hi në politikë parimor, du me dalë nga politika parimor, por jo duke shtri qafën për një interes të ngushtë, për një pagë deputetit, as për asnjë post në politikë, sepse mbi postet qëndron dinjiteti, njerëzillëku dhe besnikëria. Kjo shumë e vërtetë që po du ti, po tu ti është zero. Sepse kena pas shumë respekt për ty, kena mendu që je dikush tjetër, po na dole dikush tjetër. Pikrisht për to, po të thom, je zero, sa i përket kësajna besnikërisë, që pe bën veten kështu engjëll. Po shkojna, miq. Unë mendoj që edhe gjatë pas mbledhjes, edhe i falenderoj deputetët e Vetëvendosjes që privatisht më kanë thonë të lumtë, të lumtë, po më vjen shumë mirë që ti je njeri besnik ndaj mikes tane politike. Kush e kesh veten, o Haxhi Avdyli, o bodyguardi i njerkës Kosovës? Ku na po ja shet këto neve? Emnat ku janë? Kush të ka thonë? Masi s'po ta bon këtë pyetje, analisti po ta boj unë. Kush janë ata tre shokë që të ka thonë ty? Pe ata deputetë të Lëvizjes Vetëvendosje. Normal që ti e livdon veten. Por ato që ka ti e livdon veten, ato nuk numërohen. Kur dikush të livdon, atëherë është diçka tjetër. Ato jem ka thonë, jo si kum thonë, jem ka thonë, bravo i koftë, jem ka... Ato i merr era. Ato janë të kota, fjalë të kota. Privatisht thua të Privatisht të lumtë më kanë thonë, sepse kësi njerëz i duhen politikës. Neve A veç kallzona kush? Vërteto, dokumento, edhe të kërkoj falje. Veç tregona kush po të thot, kush të ka thonë. Se nuk je për me thonë, bravo të lumtë. Deri sa e konë, po, keni punu që ti si njerë Kosovës, bravo konë. A pe që ndodhi tradhtia, ti përkrah tradhtoren, ti je njësoj sikur ajo. Ma e keq është ai që i mbron krimin, se edhe vetë krimit që ka bo. Krimineli që ka bo krimin. Këta ti je mjek, të do me ditë ma mirë se une. Po na pëlqen që si jemi neve, më kanë thonë. Na kishëm pas qef ju me kanë politikë. Vallahi para sa po mundesh. Më fal, po gënjen, më fal. Se me pëlqy ata dalin për atë me ne, si që dalë tjerë. Këto shitja dikujt tjetër, jo neve. Bashkë me neve. Po kur pe shohmi që ti je kaq i vendosur për me mbrojt të drejtën, me mbrojt një mike tane politike, hallall të koftë. Nuk është kjo hallall të koftë, po. Po e mbron një tradhtare. Hallall, edhe po them hallall të koftë. Se ja ken gjithë vetë emrin tradhtar. To po, respekt për ty. Në rregull jem. Këta deputet e listës Guxo e kam përjashtu. E ti po më fol mu për njerkën e Kosovës, po na fol për njerkën e Kosovës, që ajo është me laçe. Për 5 vjet dy shtëpi janë marigun, një në Shqipëni e një në Australi. E i thot Albin Kurtit, bixhoz nuk luhet, nuk i thot se përmend emrin. Po s'ka nevojë se aty veç Albin Kurti është merret me Serbinë. Edhe me Evropën, sa i përket çështjes së Serbisë. Të të kush është presidenta dhe kryeministri. Kjo direkt i shkon, direkt i shkon për Albin Kurtin. Ato e thuja dikujt dhe jo neve. Po masi që gazetari s'po të pyet, analisti, po të pyes une. Ja, ato neve s'mundesh me na shit. Edhe që je doktor. Kam thonë privatisht. S'po tham, po minimumi tre. Hiç s'e besojmë në ato, hiç absolut. Kështu që në këtë drejtim unë vje keq për Donikën, sepse mendoj që ka mujt me ka një balancë shumë e mirë në politikë mes edhe Vjosës edhe Albinit, po Donika e vendosi me marrë anë kështu në kuptimin politik. Donika ka vendos me marrë anën e duhur. Anën e patriotit, jo anën e tradhtarës. Ata ti e di ma mirë se na. Kërkush nuk e merr anën e tradhtarës, asnjë njeri, ose tradhtarit. Unë vetë kom bu Haxhi Avdyli, në këqyri video, unë kom video se kom shty alo, për njerëzit e Kosovës. I kom thonë, none, një e, mbretreshe, të në kom në Kosovës. Sa ka punu mirë. Ama kur të dredh bishtin, të vinë tjerat mrapa. Sa të punojsh mirë, ti je në rregull. Po je më ja bo si kërë e lopa e mirë, që i qëtë 20 kila tomël në fund i ka në onën shkelëm. Na, s'lejohet ashtu. Boll, për sta jem në diaspora. Boll e keni shkry, e kanë shkry 20 vjetë Evropën. Boll. Më fal, Kosovën. Se me kon zëri ma kritik i vazhdimit punëve të mira në në presidencë me Vjosa Osmanin, unë i uroj fat, i Po qysh me kon punët mirë, o, pse s'pe fol në realitetin o burr? Qysh me bo punë të mirë me një presidente apo me një njeri të Kosovës që shkon mropa Albin Kurtit, bën puç, bashkëpunon me skije, me sërb. Kjo është realitet e ka po bota. U bo vlla me Ramën. Kur je bo Rama vlla? Rama na shkeli neve. Me Ballkanin e hapur. A na shkeli. S'po ta hiq kufirin në Kukës, a kufi e ka qitë Kosova. E, në Kosovë domethënë ka qitë Serbia. Pse s'pe hiq kur është patriot? A tha Mitrovica është toka askujt? Kur u bo kjo mi kesh me to? Këto ka zëja Haxhi Avdyli. Mos qitë pallavra këto. Se është turp. Për sy të baltë është turp. Se je mjek. Populli ka respekt për ty. Ka pas respekt për ty. është turp me dalë me gëni para televizorit këto sa i ka thu. Nuk i hanë populli këto fore, mo. I keni ratë mirës me shkelëm. Uroj suksese, por partia Patjetër. Guxo është me Vjosa Osmanin. Si personi që e ka themelu këtë parti, unë jam qaj që e kum themelu partinë Guxo. Krejt në rregull është. Unë jam qaj. Krejt në rregull. Unë jam qaj deputeti i LDK-s me dy mandate, që kum dal 2020-ën e 2019-ën e 2017-ën edhe kum e kum e kum kriju bashkë me Vjosa Osmanin qit frymën e partisë Guxo. Edhe qaj qaj erdhën. Shumë e vërtet, ata njerëz votun për Kisha marrë vota, isha bo deputet, po absolut nuk jam unë në politikë për deputet, se unë jam doktor shumë i suksesshëm. Atëherë për çka je në politikë pra? Nëse s'je në politikë për deputet, për çka je? Edhe në një farë mënyre, një farë mënyre unë jam për parime, për kauza. Në këtë rast po dojnë me linçu Vjosa Osmanin, edhe po a di pse po e linçojnë? Ata po menojnë që kjo grua, edhe na e shkelëm këta, e quajmë shkin motra Gjuriqit, edhe puçistja e Edi Ramës, se kjo Tu e ki shumë gabim, Sa për që pëlluj është femën e shkelë në sene, e ki je ka e fut pe korneri, je ka e fut shumë, shumë keq, se na është burrë, na është grue, na kena kritikue çdo konë. Pse se kanë sulmue Atifete Jahjagën? Këtë mënyrë që që pe sulmojnë këto, për çfarë arsye? Ajo s'ka bo puç, as s'ka bo tradhti. Ajo ka qenë presidente. Gabime, a ka? Absolutisht po. Gabime ka edhe kryeministri. Ka, patjetër ka. Ama jo tradhti. Ama jo tradhti. Jo tradhti nderum. Mos ja fut kot. Se s'i han populli këto fore mu. Kot e keni. I keni ra të mirës me shkelëm. Pik. Epoka juve ka mbaru. Me tradhtin në Amerikë, bashkëpunim me Edi Ramën, keni kapitullu. Po do më boje me zoja se Albin Kurti. Në atë kuptimin kishë unë jam këtu tashti. E me bo thik mrapa shpine. Pa vetë hiq kryeministri, pa bisedu me kryeministrin hiq, kur ky kryeministër e bune presidente. E ti del të më gënje mu këtu më thu jo peshane, pe thënë sane. Pa hongër hudër, era s'vjen. Këto a di shumë mirë se ti je mjek. Shumë mirë e di këto. Kjo grue edhe shkelëm. Po po harrojnë që ka edhe burra që e mbrojnë atë grue. Po harrojnë këta. Unë e pi ftoj Vetëvendosjen, bani luftë ndershme. Haxhi Avdyli ti neve s'ka nevojë me na thirr hiç. Absolut, se na nuk jem për luftë. Na jem me laps, jo me luftë. Që i mësuje me luftë, vazhdoni se mirë jemi. Kritikat, kurrë s'kena me nalë. Tradhtinë që i keni bo, se pe mbron ti, kurrë s'kena me hiq prej shpine, kurrë pe Lul Baltë. Haxhi Avdyli, tradhtar, Vjosa Osmani tradhtare. Pik. S'ka kurrfarë sulmi këtu, hiç, absolut. Çka të bëjsh, çka të millsh e korr. Mos qitu pallavra para televizionit. Ne? Nuk shitem. Sepse nëse doni luftë, luftë keni me pas. Jo, ne s'do luftë. Qështu, qështu, dhe ta marrë këtë mesazh. Nëse doni luftë, luftë keni me pas. Aj, ku, ku. Shumë qesharak për, për besa. Ne nuk luftojmë me tradhtar. S'kem nevojë me luftu me tradhtar, absolutisht. Me tradhtinë ja kallzojna me laps. Me kritika. Ne nuk bojmë luftë. Koha e luftës u kon 98, 99. E falënderoj Zotit, po kry. Nëse him te Gjuriqi, ju kallzoj sa herë keni taku Gjuriqin. Nëse him te Edi Rama, Ky ka drejt, kryeministri ka pas, ka pas drejt me, me, me taku. Kur e ka taku, e kanë ditë krejt, edhe ti pe din, a beshe. Por kjo kur u taku, kryeministri se ka ditë. O tradhtar. Daj senet. Daj senet. Mos i bashko se janë ndryshme. Dy terma ndryshme. Ndryshe është kur u taku me to, edhe ka ditë edhe presidenta, ke ditë, e kanë ditë deputetët, kanë ditë krejt. E ndryshe është kur shkon e nuk e din, mrapa shpinës. Ato është i dikuj tjetër, jo neve. Tregoj sa herë keni keni jeni kthy prej Brukselit në takim me Gjuriqin që keni shku te Edi Rama. Krejt rregull, po. Publikisht e jo Po. publikisht. Unë s'e di, po që po them po. Publikisht, po, jo publikisht, po, publikisht e kanë marrë edhe, edhe publik, jo publikisht e kanë ditë polit, politika. Po pra po danë ti po them që e keni ditë që po shkon, po bisedon. Amo jo, me shku mos e ditë kërkush, deri që ja zbulun. Këtu është problemi. Bodyguardi i njerkës të Kosovës. Këtu është problemi. Miq të dashur, kjo ishte video për sot. Zoti ju rujt aty ku jeni. Kush s'e ka bo like faqen, me bo një like s'i kushton kurgjo, kështu që takohem për çdo ditë. Edhe ju përshëndes, mirupafshim miq.